Disa herë brenda ditës kontrollon tokën e ti që mbolli. Te fik jasharin nga fshati Ballët si Pudujeves tash e disa vite merret me bujqësi. Për të mbjellja drithrave është puna më rëndësishme që bën gjatë muajve të verës. E në tokën e ti, ministri zë si përfaqen më të madhe. Sasin më të madhe të ministrit na e përdurim për silashp, atëherë dhe më thonë sa ma shpesh është ma mirë, përshka këse rendimin të është ma i madhe, por mbishmëria dhe më thonë pak ka ndiku e thatësia, por ka ndiku edhe fornat ju cilësure, edhe dhe më thonë mbishmëria, unë e besaj që 35.000-40.000 ma shumë nuk kam bibim, brenda një hektore, anë pse na kina me prit që dikon 70.000. Si pas ti, këtë vet ka mbjell më pak misër përshka kërritjës e dukshme që ka pësuar qmimi i fares dhe i pajisjeve të tjera të nevojshme për mbjellje. Plerat azotike edhe fosfatike kanë qenë shumë shtrajta, do më unë dikon zakonisht një euro për një kilogram, cilat me vitet e kalume na del dikon 300% gotë që kanë qenë shtrajtimet më të mdoja, po ashtu edhe nofti, do më thonë prej 80 centve një euro so kanë qenë vitet e kalume, këtë vetë do më thonë u bode një 60-70, është më rrotë. Tutje Jashari akuzën edhe Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural për vonesa në subvencione. Nuk kanë qenë komisioni me verifikuar se a janë të mbjellur apo jo, por as nuk na kanë vënë vendim e lirë më pagesën për të. Domethënë është shumë e vanueshme. Ndonse thirrja për aplikim të BÖQ-ve për subvencione është paralajmëruar të bëhet gjatë muajit mars, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Lidhur me këtë çështje, televizioni ka dërguar pyetje në adresën e Ministrisë së Bujqësisë, që udhëhiqet nga Faton Peci, për të pyetur se kur do të bëhet ekzekutimi i subvencioneve, por nga ky institucion nuk kanë kthyer përgjigje.